Njesja, njesja, publiki për. Oh, koko pa neve zoni struja! E zoni! Hajde. Që shtu dhe që. Oh, koko pa neve u pa shdrem! Je i martum? Po. Je i martum? Po. Ke fëmi? Po. Sa fëmi ke? Jam baba e pesë fëmijëve. Ti pesë fëmija? Po. Po normal se me një 33 ka qitë. Po. Të dashur miq, diçka e pazakont po ndodh në Ferizaj. Çka ka ndodh? Se çka ro tu bo? O Allah, cili sy so bo sa ba? Dejna bo tranu këtë. Një djalë na pruni Red Bull, ja ha zemrën atij djalit, faleminderit shumë. Kam me përqaf mas kamerës, edhe kena me bo një foto bashk. E që tashti, përshëndetje erdhe, a? Përshëndetje, u ktheva. U ktheve. Po. Oh mirë se na erdhe. O mirë se ju gjeta gjithve të bashkuar këtu para komune kalul xue jeta. Ajde po, a di me knu? Jo heq. Çka di me bo ti? Me këqyq, A veç me këqyq, veç me këqyq. Kënan. Ja, ja se, dere, që të pa, më le thët veç me këqyq. Pa më dëkët ka njerës një djali velima. Po vallahi goshka po të thom. Më të këshyrë që është me në për të katë, po më dëkët se kostimet e Miradijës i ka pasi për kostime Miradia qështu. Ajo Miradia nuk ceke, e veç kur dalke në ditë grave, o Allah shka bëjke e kalke. E shkrike. E shkrike. Apo më ngon diçka? Kismet. Nesja që tash ti, qysh ja nis, prej mojës gishtav, deri në kup të krehës, o vish dredho, vish, o shka dush ban, ketë me ren kimi ba. Hajde, nesja, nesja, publiki për, o, koko pa neve zoni struja, e zoni! Ja, bra.